Përshëndetje Meg, sot këmë përgatitur një recetë të re që është me filet pulle dhe patate dhe diçka për fundi, por do ta shihni video në vazhdim dhe me një sallë shumë të mirë, e cila e ka bërë filet pulle aq të butë, aq të lëngshme që nuk keni nevojë me prem me fik. Fillimisht i prem dy qepë të mëdha kështu në radhë, siç e shihni në video. Nuk është më rëndësi qepët a janë të bardha apo të kuqe, çfarë do që të keni në shtëpi. Ka të thelbra të hudës, edhe këta i prem kështu. Këtu kemi 2 copa të mbëthaja filet pulle, i prem si që shini në video. Filet pulle këm prej kështu, pra asyë se du të përgatiti një salës, me të vërtjet është fantastike, dhe du të bën filet pulle që të shkrijet në gojë. Tani kam 7 patate të cilat i kam qëru, dhe do t'i prej të holla me këtë vegël, por ju, nëse nuk e keni këtë vegël, atëherë mund t'i me prej dhe me thik. Por i prejni shumë të holla. Në një enë të thellë me ujë, i hedhëm patatet që i kemi prej, për arsye se nëse rrinë pa ujë, do t'a ndrojnë gjyrën, kështu që dërisa të përgatitim në salcën, ato do të rrinë të freskëta në ujë. Këtu kemi 3 lukë të gjellës me salcë të mateve, 4-5 lukë të gjellës me majuliri, 1 lukë të gjellës me keri, gjys lukët të gjellës me piper të zi, gjys lukët të gjellës me veget, 3 lukë të gjellës me kos, 300 ml me uj, apo 3 gota të qajit. I përzim mirë të gjitha. I përzim mirë. Një lukë e gjysë me piper të kuq. Tani filet pulës i hedhëm hudhër pluhër dhe piper të kuq. E spërkatim pak me vaj, që erëzat të ngjiten më mirë. E shpëndajmë kështu pak me brush. Hedhim edhe veget. Tare patatet i kemi kullua, kemi hek nga uje. E spërkatim pakës me vaj, që të ngjiten erëzat. E hedhim pak hudhër pluhër, veget, piper të zi. Majdanoz, i përzijem kështu me dorë që erëzat të ngjiten për patate. Një tepsi me masinë mesatare, kemi hedhë qepët e prera më herët në radhë dhe po ashtu hudrat. Pak veget. Tani hedhëm patatet. Hedhëm filet pulle për mbi patate. Dhe salcën që përgatitëm më herët, ja hedhëm për mbi. Salcën mund të një me bëhë dhe më të hollë. E pjekëm në furrë parangrohur për 40-45 minuta në 200 gradë. Pasi që të gjithë shpreta nuk pjekin njësaj, ju kësha propozu që me marrë një, para se me hek tepsien, me marrë një patate dhe me provu se ashtë pjekur, nëse ju atëre vazhdojnë, mbulloni dhe vazhdojnë dhe pak. Pa pulla, filet pulle pjekë shumë shpejt. Shini se si prejet sa letë, është shumë e lëngshme dhe shumë e butë. Si që shenë e filet pulle është aqe but, aqe lëngshme, që me të vërtetë nuk e nevoj me përdojnë fiken. E shenë edhe vetë se me përnë si ndahat.
Nëse përgatitni dhe ju jep të mirë. Miru pofshim me recetat e radhës. Faleminderit që më ndoqët.